janë surpriza, javët e para. Po? Ka regres për sa i përket skuadrat cilët janë projektuara për titull kampion. Nuk flasim vetëm ke rezultati, flasim ke prodhimi i lojës, mbase prodhimi i lojës është garanci për të ardhmen, por mos harrojmë gjë tjetër që menaxhimi këtyre skuadrave, cilat kanë ardhur nga kategoria e parë, ka qenë jashtëzakonisht i pikasur, sepse përveç rezultateve që kanë prodhuar në këto 5 javë, po kanë prodhuar dhe lojë shumë të mirë. Mendoj që Erzeni është surprizë e Superligës. Mendoj që vazhdimësia e kësaj skuadre do shkojë mirë, sepse grupi i Erzenit, përveç se ka një eksperiencë mirë të lojtarëve që ka marrë brenda grupit, po ka krijuar dhe harmoninë. Dhe mbi të gjitha ka krijuar dhe besimin këtë trajneri që përveç interesit se si duhet kompozohet skuadra, ka dhe interesin tjetër që marrja e pikëve jep garanci për të ardhmen, se mendoj që objektivi i Erzenit jetë që të qëndrojnë kategori.